Hej njerë, së dhe mirë se vini në kanalin tonë. Unë jam Florenti, edhe kjo është grua më përkambot, grua ime. Lorentina. Qa këna e bosa Tina? Sot këna me bo një loj, dhe më thonë, Bobi është mas ka mire, komi na qitë neve pytjet, na i këna do letra, shku në emni em edhe emni Florentit. E tani veç du të me që letra në eltë, dhe me kazu. Na këna me kazu komplet drejt, cili prej neve e kishë bo qatë puma pora, ase cili prej neve është qashtu, atë nuk është qashtu. Unë kam kalzu 100% drejt, po cili prej juve. Cili prej juve kishë bo këto, cili prej juve ato, cili prej juve kështu. Edhe kështu tani, have some fun, edhe knaq në... Kështu që najna dole tash jashtë në terasë, është kua në bukur mirë, edhe i kena shkru edhe këto që kena volojnë, emna tonë, në letra. Kështu njerë, unë që kom shkru emna të emë, edhe Tina. Kështu njerë që ka shkru Tina edhe unë. Ta ne kemi me shkru që tash në komente, kush e ka bo ma mirë, kush e ka shkru ma mirë, shkrimi ma i kjeshtë në qështu. Mas ka mirës është bova i Tinës, a i kom në lecu pytjet edhe kom në qitë pytjet edhe... I shkola kom e dole video mirë, normeja që kom e dole shumë mirë. Ka pushua Tina që të dhe të pak, se këna posë në bo ma shumë video, po këna bo ma shumë video, apo? Po. Edhe që këne qefë nga për cilë në Instagram? Qa në Instagram? Bo në follow. Po në follow. Florent.Lorentina. Bravo, si kur këtu, i njejti jam, si kur këtu edhe ato. Kështu që ja filloj me videon, edhe i nguja të ashtë i pyte që nga i qetë në lirimi bova i Tines, edhe këna më përgjishin që ato pyte. Kështu që ja filloj. A i gotë. Kështu, pyte ja farë. Cili prej juve kishë jetu ma para jashtë Gjermanisë? Pyetja e dytë, cili prej juve do t'i realizoj ëndrat e parit? S'ki shonë këta të ti nëhesi. Pyetja e tretë, cili prej juve kishë kërcy prej aeroplanit? Tina, s'kur heqa të nuk... Kur nuk më shumë t'i nëhesi? Një milion më japë si shë... Pse? Veqa pëse? Pytja 4. Cili për juve është ma lojal? Ash, kjo është e zashme. Dhe të vanë. Ah, shit, unë ne kalzu vaj pori. Në kalzu për njëherë, jo, së është është të. Në kalzu për njëherë, më zboj që është të anë, okej. Se unë e po dhe shtë të dhe. Pytja 5. Cili për juve ka ma shumë frikë me flëtëru me aeroplan? Ja, gjatë qysh. Gjatë qysh. Kja, kur hypa aeroplan, du mja dhonë dako kura përqecim kështë me flejt, se... Ma shumë që të jua katastrofë është një. Për me? Pse tuk të shkët shumë? Edhe kur së më lejmë unë që të gjomë, heq kur. Vesh kja me po ato. Që kur së nga kur të ndodhë dhe ishtë sen, kja me po që po afrum të ukes. Po dhe? Pytja 6. Cili për juve kesh bërtit me të madhe në një dhomë plët me njerës? Une. Frejtit se si vjerë more. Jo, më vindo se në more, po që kja së në kësho more. Me hinë atë një dhomë e bërtit, au, kësha bos, pa problem. Pytja 7. Cili për juve i shqyt në Mount Everest? Florenti. Ku jam të fitu shumë së? Ti asë një dhe shta, shetë. Qa me po? Pytja 8. Cili për juve e kesh harru dit lindjen e partnerit ma para? Jo. Ti e? Sdi. Nashtë të anë ma para. Unë i harroj dit lindje. Ti s'ma harron kur? Jo të unë një po. Partnerit. Nashtë kësha mujt. Jo, nashtë adhon kësha mujt. Unë i harroj ka njerë dohtën e një mdhejtë. Qështu i harroj ka njerë po. Ja, ti s'ma kësha harru kur. Ja. E për qëka s'ta kësha harru? E ti qështu ma harron që mu dit lindje? Jo, asë unë po... Po qa? Që ti ka herë do t'lindje tjerve i harroj. Po te, men. Cili për juve ish bo ma para vegetarian? Kor, kor hejsh, one, one kor, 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 kor. A, so një kor. Qa i ka thu? S'muj pa mish. Ti s'muj pa mish? Jo. Ti han mishin me ta pjek, me ta bo, zë si tuka. Qa shu e hote? Po, edhe so ho rol han ti mish. Ti s'ish bo ma para vegetarian. Okej, ti na bo atë nese. Pytja dhe. Cili për juve kish pas qef me pas më shumë se 3 fëmijë? Gjatë qyshë, one. Gjatë qyshë, one. Grajnëtë. Pse s'ki ma shumë se të refë një qef një post? Bogë janë, no e. Me bo një skuadrë të futbolë të nëjse e post, pështë komplet, të thonë bashkë. Aha, më pra nuk vetë. Një shpitë modë, do fë një. Shumë knojë. Pytë janë një mëlejtë. Cili për juve kesh më shumë? Grajnëtë. Oh, këllaj se së. One, gjatë qyshë. Pse kesh më shumë? Gjithë kesh. Gjithë kesh. Për gjithë sen? Po. Për gjithë hajgore, palidhe, dhe gjithë kjo.
Kryesisht. Po më kam po njerëz kopia ato me ujë, se s'mund me necer jo, s'mund të shysh kesh gjatë. Jam vetë ashtu. Pyetja 12. Cili për juve përgatit bukë më mirë? Më mirë, po. Më mirë. Ka zot tash, ka zot. Okej, 3, 2, 1. Ah, edhe qita më... Qaj... E ti pëse, më qita ti mu? Se din me bo mirë, qëta. Po, në di ku zhinë italianë, ta bo më mirë, më për tjerat. Okej, më mirë. So, më me gjithë vetë që shë banë zosë në makaronë, më thotë që më receptin, që më këto. Që më receptin. Ta një që në mishka një e thamë, jo s'pëta qoj, ose hajtë se ko vakë ta qoj, i ka vdoj ka në reshë me zoë, ta një zinë zohen, ditë e thirë. Edhe vetë, ne. Se qënë ti receptin, ti ki kajtë receptin. Qënë të ajo, ty pëtë vetë. Pytje 13. Cili për juve përkatit bukë ma shpesh në shpik? Ma shpesh? Po. Ma shpesh. Zidë qësh. O në dhe të bëjboj. Jo, në vesh ty pëtë bëj. Se ti lume dhe thamja da bukë, bënda vojë dhe sa në shpështo. Ma shpesh pa. E që kërështë për më hongë ma mirë. Pytje 14. Cili për juve është ma gjeloz? Uff, që të nga ki qitë në pytje të ronë? Babë që apë më nënë ti. Fiorentina? Jo! Babë që apë më nënë ti. Fiorentina? Jo! Ja po! Jo! Aaaa! Fiorenti, Fiorenti. Gjëtë qysh ti? Jo, në korë. A përse, ooo, qa jetë, qa jetë. Fiorenti. Shit, ani, ani, okej. Pytje 15. Cili për juve e donë tjetër ma shumë? A kjo! Krejt konë pra! Cili është ma gjelos, une! Cili... Une ty du ma shumë. E dënë ti vetë. Ti a fe vetë që jam une ma gjelos. Më thonë nuk e du ty ma shumë. A ne? A ne qa? Qe, pra se bë të gjelë. Okej. Pytje 16. Cili për juve nervozohet ma shpesh? Që shka prit, që shka prit. Jo, që... Unë edhe kishim e shumë, po edhe ka njerë bona ma që pesh nervoz, po... Edhe që s'bona goti kur, nervoz kështu shumë. Na herë, po, vejt. Ma i but kështu jam. Po më qëti mu pozitjej që se ma nervoz. Hajt, hajt, su vojle. Pytja 17. Cili për juve i ka sytë ma të bukur? Qa qitë ti? Vetëm. Normal që si ta vetën, i kam ma celt, i kam ati ki shumë bukur, por një kam pak ma bukur. Edhe po bojët i kam ma të bukur se në jute. Ka pos, në fakt modhe në jute që ka marrë kësi bukur. Okej, vazhdo. Pytja 18 dhe fundit. U, e fundit. Cili për juve, kesh vozit kjerin dhe në 300 km në orë. Dhe në të. Një hajgore se në. Tina asë nishine... Tina asë nishine pas dhejtë në orë. Në fillim si gro... Nishine si gro asë autostrada si gro. Dhe, tut në atë qësh. Veq që ka pas me shku në punë vetë gjithë qysh tani. Nishine gjarë dhejtë ma shumë jo. Ma shumë jo? E kamionat kër i ka përsen? Qysh kamionat? I pa ka përsen me një qënë. Me një... Pse i me një qënë e gjarë dhejtë? Pse? Po një e cënë me një qënë se me një qënë gjarë dhejtë. I po thëm... Ajtë, okej. Kështë që? Që jo këtë video, cili për juve. Cili për juve. Duket... Marë menja, unë kom fitu. Unë jam... Ma i qelë të dhe pak, edhe po i ma shumë cene, kësha bo, kësha provu tonat, kështu në herë, tonat mirat. E tina është pak ma... Që ko frikë, që tutët pak ma shumë. Po që mirë, edhe kështu është mirë e konë. Bënë edhe ashtë të bënë, gjithë të ju bërë. I kom ganonës. I kom ganonës tonë, pse? Si, edhe atë tutët shë. Nëjse, kështu që kash kemi këtë video, i shuaj ka pëlqyer që këtë video kanë marrë dhe shumë a shumë video të shkuën e ashme në kanalin tonë, edhe i kena më do disa menije për do video të reja. Nësë ju ka pëlqyer video? Lënë një like, komentoni, edhe bëna subscribe. Edhe mos harroni një kur, me dhejz. Bab. Zilën. Mos harroni me dhejz zilën që mos me hukë kur një video për të tujnë asë të shkanë. Ishallah jeni të mirë, shnosh, edhe përshëndetën. Tung tung.